Në falë, jam kalzoj i drejt me ty. Unë i thash, o qa du shumë se veqe jam ja po du ti me kanë. Më tha, është një sen shumë që na pengon, jam e fejume me një djallë që hiq se du. Veqe ti me merë, unë dana, por më tha... Për shëndetje anonim, jam një djalë 27 vjeçar nga Mitrovica. Desha të shkruaj një histori time që më ka ndodhë para pak kohë, ja nisa me shkru në një qik të frizajit në Facebook. Edhe pas një kohë, po folëm edhe me za qaq shumë që folëshëm ka ndodhë derin mëngjes të folë, kur mas disa ditve i ndërrum numrat. Shkryshëm WhatsApp non-stop qaq shumë që u lidha mas asaj, beson zot gjdo sen e lesha anash, veç për me fol me ta. Gjdo dit e ma shumë më hiken zemër edhe pse ka ndodh shumë herë në gjumë së më merke tu me ndu për ata, se qysh është mas miri mi a bo e kum lut tu li farë mënyre veç ma bojke shumë breje të ngutë. Unë kuptosha ata mirë, po qaqë shumë që kisha dëshirë me pas sa që smusha me nëll vetin. Ka ndohë që as buk nuk kam hangër diqka me mi vnu fjallë ta jo. Dësha me utranu, mu duke që ku me diqka u bo, mas një kohë e vreti që o diqka penges. Ama sum kalzoj se qka ka veç e vreta që shumë o iftof pimeja. Qaqë shumë që i shkrusha që se di as vetë ka herë që i kom thanë, po një natë, tha komendos me të kalzu diqka, si me ka thanë qashtu, më ka marrë mendja se diqka so puna mirë. Po janisi me tha, më falë, si jam kalzu i drejt me ty. Unë i thash, o qa du shumë se veqe jam ja po du ti me kanë. Më tha, është një sen shumë që na pengon, jam e fejume me një djallë që hiq se du. Veqe ti me merë, unë dana, por më tha, më vjen gjyna për ti se mote isha nda. Më duk që qieli më ndzani mu, kur më tha ashtu, po më tha që po du më ndapje ti e di dhe ti që se pranon, po para më ndu që farë gjendje isha unë edhe pa u më ndu i kam than që po ta pranoj edhe kështu qaq shumë që më ka hinë zemër që obre gjdo sekund më siltke në mendje. E di nashta kom gabu në ajsen, ama gjdo fjal e kom shkru me zemër dhe pse ajo është lexuese rregullt e kësaj faqe ju përshëndes.